Të gjithë anëtarët e Komisionit për Buxhet dhe Financa ishin një zëri për projektligjet e FSK-s duke votuar në mënyrë unanime. Nga këtu u theksua se ky është njëri ndër projektligjet më të rëndësishme për të ardhmen e vendit. Lumir Abdigjiku, kryetari i këtij komisioni, tha se përkundër transformimit të FSK-s nuk po mendohet për rritje të buxhetit për ta, ndërsa vetëm 0.7% shkon për mbrojtje. Ndërsa ka theksuar se ekziston mundësia buxhetore për të financuar ushtrinë, por vetëm siç thot ai, duke ulur shpenzimet publike në gjëra të panevojshme. Kurse nën kryetarja e Komisionit për Buxhet dhe Financa, Safete Hadërxhonaj nga PDK, ka thënë me njëherë pas votimit se në parim të këtyre projekt ligjeve duhet ketë iniciativa që të bëhen ligje dhe kuvendi t'i votoj si të tilla. Si pas saj, nuk do të ketë problem për çështjet financiare. Ndërkaq nga radhët e nismës Enver Hoti, tha se i gëzohen këtij votimi që si pas ti ka qenë domosdoshmëri votimi i këtyre projekt ligjeve. Ndër të tjera, i shtoj se Kosovën nuk e kanë penguar mjetet financiare për të bërë këtë transformim të FSK. Si pas ti, kanë qenë rrethana të tjera që e kanë penguar. Gjatë ditës së sotme pra kanë kaluar 3 projekt ligjet dhe janë votuar në Komisionin për të drejtat, interesat dhe komunitetet për kthim. Ndërsa kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, Kadri Veseli, ka deklaruar gjatë ditës së djeshme se në muajin dhjetor Kuvendi do ta votojë ushtrinë dhe votimin e plot të projekt ligjeve të FSK-s.